Haide, mă, bă, mă! Haide, vine un Kosov! După Londra, Kosov! Haide în Kosovo, haide în Kosovo. Că vin Kosov! Are un negoț în Kosovo. Po, șum bucra în Kosovare! Îmi plăce în șum! Purim! Șum e răzmirea, șum e răzmir! Ca pasul, atere, cur se zdume cu tu, joina, atere, cur ișe lufta, e ca pas că șpia, șum e răzmir! Da. Ruj zoti shala qit. Amen. E fitove, e fitove, jam i dobët, jam shumë i dobët. E po tash me buna era dhe unë jam e dobët edhe ti mbarëtesh. Ja, ti je shumë e fortë, Simon, jam i dobët, këput fare, për bim tokë. Ej, si është ajo mi bjonde, apo me flokë zeza? Pa ti bjonde bosh bjonde. A ka ndaj mundësi që t'ja bëjmë flokë të zeza? Veç plasë janë gjurë, në gjurë e një bonë ziza. Inshallah nuk ka shumë pretendime. Bënja ziza tini. E, Dhe kuaj unë i shkreti vetëm këte kam, vetëm kerri. Gjona tjera s'kam. A i pëlqe Mercedesi? Po, i pëlqen, i pëlqen. Bravo, vetëm te kam. Shesim te e pasaj mrapa tajmë komo tona. Ej, zotë rumëna, hajtë. A, e për të risa e du të me deshni në një kirrin. Bravo, nuk du femra më në tërjen liste unë. Po, pra, së Unë du jam... martu me kërra jo. Bravo, unë jam shumë njëri që gatua, një akua e kam salcën, që atë do në e gjë për të longërejë. Ajde, ka të lulej. 4 Ishte lule, blemi. e, se na ka mori loj, po na mori këte loj, do të flim gjumë pas A, taj muze. Rahman. Po ku jeni, mo babloka, ku jeni, re? 4 lule skena. Gjithë to vetë njerëzit lajt, as lajt nuk bojne, bo. Edhe një. Bravo, Bepurim Kingi. Bravo, Bepurim Bosi. Shumë dobet qekim, shumë dobet, shumë dobet. Shumë, po ajo mi, a ka kera ajo goca? Ka, nini, ka. Ka pasune, Bravo. mirë, mirë, mirë. Bravo, ja me të ketë në maqin këshuve, ketë kërë këshu nuk ka mundësi se unë e kam fiksime me netë në ke bagajë i makinës. Pse? Mrapa kam qefun. Po nuk du me qenë atë se eksitase mund. Du ta shof me distancë. Shati. Qa thot A, ne kjo re? prendim të që shtu shja Ardita. bujna. Ardita thot të lutem që i thua Dezit të don Ardita shumë. Pse ti Ardita Ardita nuk? do ti të dua. Kush është kjo mi? Murim. Ardita, edhe unë të dua shumë. Murim. A, qa jeni një tia, a, qa jeni tia. Po të desh, Dezi, zene si kur të kam dash dhe unë. Bobra. Dhe unë me Dezi një në anë, po ti nuk di gjo. Por jo. Ja, fillun të gjithë, thua e dera. Apo, e këtë vidu. O, nini, pa e qiga mërë s'kish qef me pizzigore, nini. As kishe qefa, ajta fik, ja, fikun. Oj, sot. Ja, tha, nësoj Fikun. pizzigore një. I prishe punë. Sa e prisha punë. Do ta le, nesër kam për ti në req prap. Do ta le unë sonde. Nesër pastaj. Bën ashtu. Okej. 30 sekonda. Mos e leni. Jena një me zero për Dezin. Po e mori Dezi këte loj. Kamo. Nuk kamo. 20 sekonda.
Chicha, chicha. Wo ist meine Party? Weiß nicht. Gut, Disney. Oni ne pyta, oni ne. Çal bakum oni ne. Gaze. Plimbire de casă. Bembe. Savi ti komi se privjet. Gazi falim derit. O gaz, falim derit shumë gaz. Ei, ce-a bun, ea ce știu că? Mie, ce-a bună, te? Ei, ce-a vala, ce-a bă cu puta live. Ce-a lua? Mie, bă, vici. Doamne, îmi cam ne par gripi. Zotii are bă. De ce are bă? A bă, da, da. Mie, s-o checi. A, ne? E bani loin, da? Nu sunt nani ufle din nici ca mai n-au pe mama apiluie. Kivola. Dume mama lule, cu idesme. Și pe îndoane Kinga, cu ce e nică? Gaze. Te di valla rasim, së ka i po. A? Sa të bëti? E gjë valla bro, këtë vjetra, një e cishtë dhe vetë. Te, ka te qa ka afa në i kongë në e të në. Po, kongë këmë bo valla. Nesër e që e së një dhe një men. Apo? Hajde të nëse ku prejsin, të angujen e dash. Po po ta shërani lëshojnë. Fix, Irza. Gjërim, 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 gjërim. Ah, moje poshtër. Që muzika ta? A des? Nuk e di, sot bëgjës jam do të një hiqë mirë, ne. A në televizor e kënë muzika na? A? A në televizor e ki muzika në lëshua? Jo, në telefon, në telefon, e nola, a do në lëshua? Ok, hajtë, që e nola? Jo, jo, veç tash, veç veta, veç veta, jo, jo, lëshotë. A, okej. Bora. Nuk e ti, nuk e ti, nuk e ti. Greta, kuj e një dhe. Hajde më rëshpëndone pak lojkin, lojbin. Lojka, bën jej. Hajde sa henë më ta mujna dezin. Ece,
Kjo e kam arak, O, ndonë me mujtë, do ka t'i më qef. ka përbëqin edhe. A më nësë jam lëtësoj në atë Koqef? shike. Po, e kush, a pësa s'ki qef me fitua? Ani koqef. Po, e zot. Ti e maj mira. Klajtë, falim derit. Ai të si o bota, ku se ki më lëtë. Ordur, ku i dhe. Ajla! Detaj. Ajo ajla që më ka të lusë oma. Qa jo ajla? Sa e putu. Agnes ta o zajma, që ashtu? Hajde më rëshpërndone, më Po shumë. marrën vesh. O burim s'u kuptoj mërë, a, o, nein, burim, jo, mos, burim. O, të jatë nonit kuku për ty. Se e di unë e kush. A, burim, a, në dhe te janë njëse. O, bëni lajka. O, bërim, së i komet mjët, vala. Se e di që t'ja quat nani me ma quat to. O, zamën, Agnes. Bone. Po burim kingi. Bravo, be burim. Bravo, be burim. Ka dalë se loja e parë, ka dalë. Loja e parë është. Loja e parë dhe loj lujë ka qaj. Hajde që ta shpërndon e kinga. O burim. Jo, se s'ka vet. Ta shtetë në një me ti kondet. Jo, se s'ka vet. O Kinga, shpëndonë më dhe paga së lajkë së vëjka nësë. A dhe se dezi na pa e mujtë se lëshojna? Së po mi jetë, si shto ku ti më tretë, andësë. Vampiriona, ku jebë te? Shumë e qa. Granit. Vesë janë, përthua, a në do, masë e përthute, donka, kujnë dhe donk. Amet, në limet, në limet, ti kumbet, përsa së në mirë, a së. Do Bani lojtë, da, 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 e ke shiu, a? E ke shiu që t'ko? Ke qaj pata t'i me dhe t'i Over, po më zika një të. Në të dhe një stup. Jo, mëre, ka njerë, po ka dy era, trija. Në konë këka njili, be. Hajtë këshin në dikush me konë është njili. O janë njës popës po mbombe, shpirt në të bopëri dhe shpak. Poja. Poja. Poja, vë doni me lujtë dikadu. Donka.
A jak nie jest, że bona, po bona do kotku. Czy tu ładnie? Se gjithë mi prish ke uinsat. Ok, mas e kuina. Hajde, avja prish mi qëto tri vinsa. O, vatlum! O, king! Hajde, mas sa e ku dolmi me nilin ku luina. Ej, mas mi prish e qëto uinsat, ej. Ane. A vash na i kështë ja gullman qëto. O më zda një në agurim. Ta blumim. O batlum. Pa që pa të gjatë o batlum. Hajde fundi. Ape mujna më fund. Si pandere se zoma. E diri kata le. Djolla. Të dua. Vampirjane. Po desh në fundin e. Burime. Rita pres me. Te malu, te malu, te malu, te malu, te malu, te veç për nat. Te malu, te malu, te malu, te malu, te malu, te veç për nat. Te malu, te malu. Lumja rula live. Po ti do të pusë dios. Vetë në mësë është të kërkan se një ilio me dika. Jo, jo, s'kam të shë kërkan, s'kam të shtje. Po presim, po presim për të jetash. Harbër, rule number one. O burim, e i matë dhe jo burim. Elita. Burim. Një auto vlovë jam. Ok. Shkari të një lidi kusha dhe dhoni që ato të pritë bëgjia me dizi. Hajë. Erdin, erdin. Në në shala se kanë kjo lojë. Kelmen. Mentor. Kujeve kështë.
Edhe një minutë e paska. Era si mbëzit. Ta shkojnë. Gjolla. Agnesa. Klajde. Ma bo klajde. Ala, së është një gitarë, da. Arjan. O, po sëndetje. Po ku i o nil, që e nga përpër? Jo, be, jo, që ta shumë kalë zëvë, la, lojën e fundit e pata. Apo? Që e be bro që të sa i nga dhone pak ma erë. Ha, ke më ne kom, be, a peshtim një qik që të e që ka. I pas ka një 300 veta online. Hajt. Përshëndetje. Përshëndetje, që shenë e një mirë. A, da, i që e të shabona. Ka o, ku je bote, a e mirë bat. Ha, jalë drejtina. Ha, jalë drejtina, që shenë e mirë. A, që shenë e mirë? Mirë, falimderit, që shenë. Mas t'jam një njërë, zëmë. Rinsi, mas t'jam një njërë. Që shpo ka janë një? Këtë katë të shëvesh në edukat fizike, 5 shëko. Mirë be, mirë, mirë, super, valaj, qikita. Ti që fukallon? Shumë bukur, valaj, faleminderit. Mbjen mirë, mbjen mirë. Ade njës lajka, ej, pro më në bëgjena, unë mirë, po, së në të sedim. Shumë të fort jena kom pro, me kena mytë, ke usë ku ka kondezi një me. Se për që ta ta kështë ashe. A ne depsës më thirët edhe e kishë nga bo një meq. Hajde like, sa më shumë, sa më shumë, sa më shumë. Bëni like, a edhe më së më lenjë me hup. E, Ilir Bruda, që edhe më një bëskë që të fundi. Ej! Që vanë frizurë e mirë? Që shpivoni be qëta... Rrëtëllë... Rrëtëllë... Shpivoni po ashtë rrëtë plët pishët... Shumë e tjeshtë është bre... E me blushën e dhonve... A mu edhe... Far kuptimi ko kjo, iluminatja? Te e bëni qëtë? Që, i gjësh do fje ma tulla këtu që jenë... E mërë brushën e bënë me në një fargjeli është i gjenë, në se dinte. A dhe që shtu i këthe. A, po, aha, okej. O kujto! O kujto London, ka të isë. O, bruda, sot mëjsh, bro, sot mëjsh, lajka, mëse lajnë. Hajde dhe shëndonë o Kinga. Aldertina, apo raja jo? Në top sep jena. Ja, jo. Top 4. Kështë të kushtush. O, el qapu. Aldertina, e paske jemri në? O, dali jem. Aldertina, kërse të madhi. Lyrics. Se disa është të madhë, gëmë bëllëm dali jem. Falim deri shumë, shumë falim deri, Julieta. Bejtëm. Gjash lula, papapika. Qaj bel qapo, qaj po kujiti. Kër gjysh zbot mili pesir, gjash sigur. Gjash.
Hajde, ku shi gjithë të anë, ku shi gjithë të njëve. Ku shi të anë, Mark. Bravo, i lirë, paranoja, hajde, këtë bashkë, në bjohë. Ne, ma njëve. E, Lule, hajde, mërë, Lule, mësë në leni me u. Bravo, bërë, Gjantin. Generali, me të fojë. O, shpejt, mërë, edhe, e, Lule, bre. Edhe, dyta. Bravo. Edhe, një, shpejt, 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 bravo. Kriminel, ajde. Hajde, këtë gjama doni, via, via. Mëse në një lojkin. Njërë që vëllohi shumë. Ashtë nëjë kushe e u qënë zhiva në të ndishtë. Paranoja, falim dirë shumë, bro. Bravo, be, bravo, be. Generali, lavdimi, bravo njës. Lavdim. Kadar Katolik, i liri. Falim dirë shumë. Bravo, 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 bravo. Bravo, besem. A, dhe dhe. E, qështë dojnë qabë. Bravo! Mitskojt, mera, ka... General respect e ginga. O, El Chapo. Katastrofi shka. Ti e dali jem. Ajlen. Si kena dhe kumë ditë sa. Si kena dhe kumë ditë sa larkë. Bëni like ati bojnë animibile me like. Ajde, ajde, ajde. Respekt be për qatë besi me bravo be bes. Bravo be king. Myti. Ja, ti që ja bojnë. Vigi, ja. Hajde dhe pak lojk, aji. E dhe no. Paranoja, mëse na një jesin gjen nga lojkët sa më shumë gjen. I qartë i dhe no. O e qapo, për një me? Mëse që lojkët dhe rinë fund. A në të s'ka lidi e qapo, një s'te të rikëm. A po të më mbevasu, broa. Kryesur e maj madhe. Bravo, bë njës. Me dek po mu dhe zujo që shto kanë thonë. Si Gjermon, dhe në fund. Oj, së të... A dhe shpërndohë në më shumë. O ma!